facere una. Una kam cende kurs per fare. Una kam organizu stana. Festival in mai mat. Kacen. Kacen festival mai mat che kam pas. Edhe kurs nuk më përmend festival që kemi po na. Ti nuk isha më tregon mu problemet tuja. Jo ke bojë s'ke bu. Kiro është me punu apet. Puno, me pun, tregoj ato. Ja, ve s'farë ti me punu apet, ej. Ti s'dina dhe në qëfar problemet financiare ka për festival. Ka 3.000 festivalit tu në Kosovë, ka shumë kultur, ka festival muzikore, ka festival teatrale, filmit, nuk ka hapsir mo. Vyn me bodi shka që alo nuk e raboti gush pra tere. Vyn me bodi shka që alo nuk e raboti gush pra tere. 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 Biri kamionet! Po, krejt pa isjet! E, ku janë punëtore bines? Po, sante kemi shfaqje e parë. Argentines. Po, thirja ta punëtore me ardhë, s'ka mo drek. Nja 200-300 njerëz janë angazhum për me bo këtë manifestim. You played here? Yeah? That's simple? Të gjithë e dim që është begi vështirë me organizu një festival këtu në Kosovë. Sidemos për shak fondave. Pajisjet janë shtrajt. Këtë bandera duhet me hek. Bandera. Hajde, biri kranim edhe po edhe njëherë për plakata. Pak ma posht majt. Ma posht në majt. Jo. Ma posht në majt. Faleminderit. Jo, okej. Është shtrajt për me pru lullet për vendet jashtme. E di që shikus nuk kanë shumë njohëri me këtë loj artit, mirë po mëson. Shikus ndërruar, mirë mërome dhe mirë se vini në festivali i parë ndërkëmtar i luleve të kuklave nga telenovelat. Në te kjero, jo kjero Ana! Ana? Nuk shfaqin shumë shfaqit të luleve në teatr për telenovelat të në Kosovë. Te kjero Ana! No, Ana! Ana! Muerte! Diablo! Muerte, Diablo! Po, lullet kanë talent. Lullet të gjithë vendet të botës kanë shumë talent. Eduardo! Te kjero! Maria, te kjero! Muerto, muerto! Alo! Ti! Ah, te quiero! Te quiero! Oh, ja quiero! José François! Keni shikusantët që shikusët vinë shumë edhe shumë e përqafojnë këtë loj artë që është praktikisht një loj shumë botnore. Hadin tren! Hadin tren! Tiras! Kemi trupat nga trupat matë fort në për bota këtu në Kosovë. Është një nder e madh që ata vinë edhe ndajnë kulturën e tyre, emocionin e tyre, gjithë djersë, gjak, dhimbje, dashuri, gjithçka japin aty në Bina. Jose François, a te quiero! No! Maria! Qësh kënë diti kur ki mendu me artë për Kosovën? Jo... Non soy marinero, yo soy capitano. No te quiero. No te quiero, te quiero. No te quiero. Malinda, ti je shumë e bukur. Alban, ti nuk je lule. Oh, nuk është e vërtet. Un jam lule. Ti nuk je lule. Ti nuk je lule. Ti je plastik. Un jam vërtet lule. Ti je plastik. Alban, te quiero! Çka? Te quiero! Po besoj që duhet të them që është një porosi veçantë për një bashkëjetesë, një tolerancë në shfaqjen e Kosovës. Më res po kuptoj, fërshep! Besoj që është thjesht një tregim të dashurisë. Edhe pse s'je lule e vërtet shumë e bukur. No!
te quiero, Alban! Ni prala dhimbjes vajtjes. Qka? No te quiero! A je me mu, a je me arushin? Po, vjen nga shpirti. Pa tjetër, nga shpirti. Une jam me arushin! Oh, te quiero! Te quiero! Eh! Këtu jam me ministresha I lojnave, Manuela. Manuela, a t'ka përqu më shuachit? A cilin ka përqu ma shumë ti? Ata Kosovës, apo? Po, ma shumë ti Kosovës ta përqu, apo? A janë ma mirë në teatri telenovelat e Klukës ose televizionit? Televizionit. Po? Del jashtë. Kultura nuk është vetëm arti. Qa tha ma shumë? Mendoni për vetë. Mendoni për vetë. Unë jam duke menduar çdo ditë. Po...